Për 4 ditë, nga 19 marsi deri më 22 mars, 6 inspektoriate shtetërore kanë realizuar 11.358 kontrole, njoftoi sot kryetarja e Këshillit Inspektues Magdalena Filipovska Grashovska. Inspektoriati Shtetror i Tregut ka kryer 9.658 mbikëqyrje brenda kësaj periudhe. Dhe aktualisht po vazhdon me dinamik të njëjtë të kontroleve. Gjatë këtyre kontroleve janë mbyllur 21 objekte hotelierike në Shkup, Kumanov, Manastir, Koçan, Gostivar dhe Struk. Ky inspektorat përveç objekteve hotelierike dhe tregtarëve me vendim të qeverisë, është autorizuar të kontrollojë edhe çmimet e ngrira të disa prodhimeve. Për periudhën 19-22 mars, Inspektorati Shtetror i Tregut ka bërë gjithsej 869 kontrole të çmimeve dhe produkteve. Me këtë rast, disa tregtarë të saktuar me shitje me pakicë janë konstatuar ndryshime të çmimeve, por me njëherë janë obliguar të veprojnë si pas vendimit dhe të njëjtit i kanë këthyër qmimet e 11 marsit. Inspektoriati Shtetror Sanitar dhe Shëndetsor kanë kryer gjithse 11 kontrole dhe brenda periudhës e njëjt, gjithse janë dhënë 5.130 leje për hyrje të vozitësve profesional të automjeteve transportuese në teritorin e vendit ton. Grashkoska tha se vozitësit në përgjithsi u përmban rekomandimeve të qeverisë për mbrojtje nga COVID-19. Inspektoriati i punës në periudhën 19-22 mars ka kryer gjithsej 463 kontrole, ku janë sjellë 11 vendime dhe 20 vërejtje për punëdhënësit që nuk kanë vepruar sipas rekomandimeve të qeverisë. Inspektoriati Shtetror i Transportit po ashtu ka forcuar kontrolet në teren dhe ka konstatuar se nuk ka ndryshime në komunikacion mes qyteteve. Gjegjësisht, i njëjti është realizuar me intensitet të ulët prej 68 deri në 80%. Ndërsa linjat ndërkombëtare të transportit të udhëtarëve janë ndërprerë tërësisht. Malmet, agjensioni i Barnave në periudhën 19-22 mars ka kryer gjithsej 9 kontrole. Nga këto do t'i veçoja ndjekjen e furnizimit me baza për mostra nga Instituti i Shëndetit Publik Shkup deri te infektologu në Spitalin e Dibrës dhe dorëzimin e barnave në këto dy komuna. Shërbimet inspektive me të gjitha kapacitetet e tyre vazhdojnë në mënyrë intensive të punojnë në terren. Paralajmëroj se çdo kush pa dallim që nuk do të përmbahet në këto masa të qeverisë do të sankcionohet. Këto masa janë sjellë në interes të shëndetit të qytetarëve dhe shëndetit publik dhe patjetër të respektohen. Ftoj për përgjegjësi të çdo subjekti juridik dhe çdo individi në shoqërinë tonë. Shëndeti publik varet prej nesh. Në konferencën e kryetares së Këshillit Inspektues të pranishëm ishin edhe drejtorët e Inspektoriatit të Tregut, atij sanitar dhe shëndetësor, Agjencisë për Barna dhe Pajisje Mjekësore, Inspektoriatit Shtetror të Punës, atij të Transportit dhe drejtori i Agjencisë për Ushqim dhe Veterinari.